është. Fjalës të presidentes së Komisionit Evropian zonjës von der Leyen kanë të ftuar avokatin Edmond Petraj për të folur për dosjen Meta, por edhe disa detaje që lidhen me procesin sot, por edhe me atë që ka ndodhur në paraburgim gjatë këtyre dy ditëve. Zoti Petraj, të përshëndes, faleminderit që jeni në studio live. Çfarë ka ndodhur fillimisht me zotin Meta? Më thatë që ka patur probleme gjatë këtyre dy ditëve apo jo? Shikoj, nga ato të paktën çfarë kemi me ke parasysh me personele, me burime, të cilat është edhe nevojshme, ka shfaqur probleme të rënda të mosdurimit dhe të ka kaluar në një fazë brenda që nuk komunikonte me askënd, vetëm u lirinte, ndërkohë që nuk pranonte asnjë lloj komunikimi me askënd, vetëm shante, u lirinte, shikoni çfarë do bëj etj etj. Me fjalë, kjo është një situatë shumë e paprecedente e cilët ka ndodhur me këtë dhe të mendosh që dhe gjilpëra duke i bëgan punë më këtë. Pse i kanë bërë gjilpëra, po thonë? Po mendoj që i kanë bërë dhe një qetësus e gjera, po gjithsesi me një fjalë, kjo është situatë që këto janë pjesë e këtyre situatave të çfarë flitet në për në këtë moment për këtë zotëri. Ndërkohë që sjellja e ish presidentit lë shumë për të shiruar dhe kohët e fundit, po ta shikoni. Tani ndoshta është edhe një strategji e tij për ta bërë këtë, mbasë është edhe ndonjë lojë që të përfundoj kjo pjesa e shëndetit mendor, sepse akuzat i ka shumë të rënda dhe ndoshta mund të mbyllet cikli shpejt e shpejt, por që kur të marrë dënimin, mendoj që do të kemi ndonjë surprizë rrugës, nuk e di tani, po ngjelet për të parë kjo situatë. Sepse nuk pranon askënd të komunikoj, vetëm ulërinte, shante, ka një lloj strategjie të jashtëzakonshme, me fjalë shprek, e ka filluar me zotin Dumani. Shiko, kjo është një analizë tani, thjesht një opinion i im, me fjalë, por nuk po futem sot paradinë, nuk po futem në pjesën, nuk po futem në pjesën analitike juridike tani të pjesës së procesit. Ka një logjik tani të kjo pjesa e anatemimit të zotit Dumani. Kjo është një situatë që prokurori i cili ka regjistruar procedimin pas atyre mos fillimeve që bëheshin nga prokuroria e Tiranës, e mbani mend që janë dhënë disa vendime për mos fillim, ndërkohë që është depozituar në krimet e rënda dhe është prokurori që ka regjistruar procedimin. Mirë, po aty era shorti, nuk është se ai e mori vet, me vjera është shortuar që i la, dhe normalisht e regjistroi. Kështu që edhe pjesa tjetër që vazhdon të godasi, ta shaj, ta ofendoj e tjera, është një shkak juridik që zoti Dumani, i cili është prokurori që një më mirë nga gjithë dosjen, se është personi që është marrë vetë direkt me dosjen, nëse në rastet të tilla duke sharë dhe duke kërcënuar, në qoftë se zoti Dumani bën një kallëzim apo një denoncim për zotin Meta, atëherë automatikisht është i larguar nga procesi, sepse kodi procedurës ka pjesën e konfliktit interesi. Kush largohet nga procesi? Largohet direkt nga organi akuzës, zoti Dumani.